se nuk ka ndërmend njerëj që të shkojë, të bllokojë rrugën, të ndiqet edhe penalisht për bllokim të rrugëve kombëtare, se kjo është një vepër penale. Bllokimi i aksesimit të rrugëve kombëtare është vepër penale nga kodi i procedurës penale, kodi penal. Kështu që në këtë kuptim, nuk ka njëri në mend të bëjë harakiri ose vetvrasje për hatrin e Ilir Metës dhe për hallet e Ilir Metës apo Sali Berishës. Se dy partitë kryesore të opozitës, 6 muaj para zgjedhjeve kanë hallen e kryetarëve, nuk kanë hallen e njerëzve, se kanë hallet e veta personale, sepse tani kanë hallet e veta se i kanë dalë hallet me biznesmenët kryesorë të vendit. Dhe këto po na dalin tani me emra, me mbiemra se edhe kjo historia duhet thënë tani se me kështu me SPBSSH, jo, Zamir Mane ka qenë ai që ka bërë marrëveshje me Ilir Metën dhe që i ka kërkuar favore. Të thuem pra, dhe Spaku dali pse u hetoka Fatmir Bektashi dhe u hetoka Zamir Mane për çështje korrupsioni? Pse? Pse do kemi dy? Ndoshta po hetohet, mund të jem gabim. Mos i bjem kot. Paktën publikisht nuk ka asnjë të dhënë. Tani unë duhet besoj që do kemi standardet njëta për të gjithë. Kemi përfitime tjera nga një çështje tjetër, po me mira euro, me impuls se fitohen mira euro, tek energjia, tek telefonia. Pra gjitha këto janë çështje që duhen parë dhe duhen hetuar nga Spaku. Janë çështje që kanë nevojë edhe për transparencë, që njerëzit kuptojnë të ndajnë kush është kush, çfarë ka bërë çfarë dhe për këtë duhet të jem unë në favor të kujt.